bashku në këtë forum publik. Qëllimi ishte një përballje ofertave politike të partive të kryesore që garojnë në zgjedhjet e 25 qershorit, zgjedhjet parlamentare. Por sot në panel kemi vetëm zotin Eduard Çaksi, kandidatin për deputet Partisë Socialiste për Pogradecin, kishte konfirmuar edhe Ervin Saljani, kandidati Partisë Demokratike për Pogradecin, por nuk ka ardhur në forum. Ne pritëm për gati 30 minuta dhe kërkojmë ndjesë edhe ju që pritët në këtë vonesë të startit të forumit publik. Gjithsesi, duke qenë se qëllimi i këtij forumi është pikërisht një mobilizim qytetar, me qëllim që të gjithë qytetarët e Pogradecit të kenë mundësinë që të evidentojnë problematikat, nevojat që kanë, kryesisht gratë dhe të rinjt si grupe më të ndjeshme, në dhe një komunikim edhe me partitë politike, me qëllim që të influencojnë programet e tyre politike që prioritetet dhe shqetësimet që ju keni, të përfshijnë në këto programe, ne përzgjedhëm të forum publik edhe me kandidatin e Partisë Socialiste për Deputet, zotin Çaksi, që të paktën të ngrihen shqetësimet tuaja për të influencuar në programin e kësaj force politike. Në fakt, projekti i përballjes ofertave politike është një nismë në cilën ndërmerret nga një rrjet organizata shoqërisë civile në 9 rajone të Shqipërisë, në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, në Fierë, në Pogradec, në Pukë, në Kukës. Janë zhvilluar forumet e ngjashme në disa nga këto qytete, do të vijojnë në të gjitha qytetet ku zbatohet projekti për të informuar qytetarët. Në fund-fundit, qëllimi është forcimi i demokracisë nëpërmjet rritjes transparencës dhe komunikimit ndërmjet qytetarëve dhe atyre që janë të zgjedhurit e tyre në datën 25 qershor. Do të dëgjojmë fillimisht zotin Çaksi, i cili për një kohë prej 5 minutash do të bëjë edhe prezantimin kryesor të pikave të programit që prezanton si ofertë Partia Socialiste për zgjedhjet e 25 qershorit. Më pas do të kalojmë në përfaqësuesen e organizatës së RIAS, ndryshe Rinia për Integrim, Aktivizim dhe Sensibilizim, e cila përfshihet në këtë projekt dhe që padyshim ka zhvilluar paraprakisht takime me qytetarët e Pogradecit, është njohur me shqetësimet, me problemet e tyre dhe këto probleme ne më pas do t'i adresojmë kandidatit Çaksi. Do të kemi pas përfundimit të kësaj faze do të kalojmë në pyetje direkte nga audienca, nga ju të ftuar, që padyshim ju falenderojmë që jeni pranishëm sot për shqetësimet që ju do të ngrihni dhe në këtë mënyrë do të shohim edhe zgjidhjet që ka parashikuar në program Partia Socialiste, por kurrësisht edhe një përfshirje të mundshme që mund të bëhet këtyre shqetësimeve në rast se ato nuk janë parashikuar. Zoti Çaksi, faleminderit që erdha në panel. 5 minuta kohë ju lutem që ju të prezantoni biketat kryesore. Edhe një shtesë, projekti POP 2017 ose përballje ofertave publike mundësohet në mbështetjen e qeverisë suedeze nëpërmjet Olaf Palme International Center në Shqipëri. Faleminderit Aurora. Mirëseardhje në Pogradec, jemi mësuar të takohemi në Tiranë, ndërkohë që është kërësi për mua të shoh Pogradec, ku unë gjendem prej 2 muajsh. Një përshëndetje të gjithëve dhe se cilit për jush në veçanti, dhe me qënë se shoh shumë të rinj, ju uroj një sezon të mbarë provimës së suksesshëm. Kur më rita, themi si mysafir 2 muaj më parë, dhe teksa po vendosnim ku do të kandidoja, e njëja Pogradecin, për hirë vërtetës, që 20 vjetë më parë, kur bashkë me prindrit e frekuentonin për pushimet e verës, dhe pëlqeja shumë për pejsazhin e mrekullueshëm dhe për klimën e shëndetshme që e përmendin shpesh prindrit e mi, po në sa kohë e vogël nuk e kuptoja. Ndërkohë që do flisë edhe për një element tjetër, që po ashtu si i vogël isha, nuk arrija të perceptoja si duhej. Ne kemi ardhur disa vite rreth dhe i mat kishte miq pogradecar dhe fliste shpesh për miqësinë me ta dhe ishte miqënjohës për mikpritjen. Dhe unë gjatë këtyre 2 muajve të drejtën e kam ndjerë, kam prekur dhe jam miqënjohës për mbështetjen e pahezitueshme që kam dhënë gjatë këtyre 2 muajve për të kuptuar problematikat e qytetit akoma dhe më shumë. Mjafton të them se mund të bësh përpjekjet për të ndryshuar një qytet transformuar, po është të domosdoshme jo vetëm ta duash, po është të domosdoshme ta njohësh shumë mirë qytetin.
dhe ka qenë një befasi e këndshme e imja, njohja me disa figura të shquara të Pogradecit, shumë pak të njohura për në Tirana, për në Shqipëri, që i bëjmë derë jo vetëm Pogradecit, të gjithë Shqipëris, njëri për cilin, Gjergj Bekmezit, i bëm 125 vjetorin e lidhjes, pikërisht në këtë sallë në 23 vjetë për jetë. Mund tjetë babaj i gramatikës sotare, Aurora, shumë pak i njohur për... E përmenda si element, sepse ta gjatë gjithë kësaj kohë, kam biseduar me qytetarët Pogradecit, edhe me Mokrar, themi, apo Goran, kemi folur për liqenin, kemi folur për peshkun, kemi folur për infrastrukturën rrugore, kemi folur për sistemi shëndetësor, arsimor. Dhe kemi një plan, themi, të përgjithshëm për Shqipërinë dhe kemi detajuar edhe një plan konkret për Pogradecin. Në fakt, pjesën e Shqipërisë, një pjesë e mirë e pogradecarëve, dje kishim një meeting të madhështor, në fakt, e ka njohur dhe njëhen gradualisht edhe nëpërmjet medias. Ne do vazhdojmë me forcë reformat e listur në vitin 2013. Morëm një vënd që përshkonte i sigur dhe i këtë Hurmerës, kishte marrë tatë pjetën për e kohësh, përshkonte dhe i këtë Hurmerës, ndërkohë që te kemi futur në brazë, te kemi futur në drejtimin e duhur. Nuk ka në një shëmbë në botë që të marrë është një vënd nga kaosi, rëmuja, dhe ta bësh më të mirë, perfekt, pa kaluar në për një fazë stabilizimi. Reforma tona në energjetikë, me gjinoni, për vite në rralë ishin bërë pjesë e një sistemi të kalbur, gjysë më paguante dhe gjysë më nuk paguante. A imaginosh me përmëndet e tërë. Atere, për shëndetësim, për arsimin, për infrastrukturën, për bujësim, për të gjitha çështjet e përgjithshme, ne kemi marrë disa angazhime për të vijuar fort rrugën e reformave të nisura. Ndërsa për Pogradecin, unë do të doja pastaj të thoja 5-6 piketa kryesore, sepse ne nuk jemi nga ato që premtojnë mrekullira. Ju dini, unë kam qenë në Tiranë, kam qenë në Vitali nga Berati. Ky qytet ka nevojë për 5-6 gjëra themelore, përpara se të flasim pasaj si kundështarët tanë politikë që premtojnë cilin apo të se që ka thëmë me dhjemi që kandidati i Pogradecit. Kështë një kandidat e ekzemplarë të Pogradecit. Mirë, faleminderit. Në fakt, duket se qytetarët e Pogradecit janë të qartë në problematikat apo nevojat që ka ky qytet, apo dhe në prioritetet e komunitetit. Paktën janë qartë azi të shprehura të gjitha këto nevojat të tyre në takimet që kanë bërë me shoqatën RIAS, qytetarë të ndryshëm në forumet apo në fokus grupe. Dhe pikërisht për përcjell këto shqetësime të komunitetit Pogradecit, unë doja të jap fjalën kufajsuese së organizatës së RIAS së zonjës Aspasiana Kxhalli. Përshëndetje gjithëve, faleminderit zotë Sharsi që keni ardhur sot. Për ne të rinë në fakt është shumë e rëndësishme që të diskutojmë këto prioritete. Metodologjia ka qenë shumë e thjeshtë, që do të thotë ne kemi bërë fokus grupe të ndryshme, takime me qytetarët. Fokusi kryesor ka qenë tutorin, sepse vetë fokusi shoqatës së tutorin, por nuk kemi përjashtuar edhe targetet e tjera. Kjo punë ka filluar që në muajin janar, thjesht pa bërë si prezantim për të dhënë me dje. Dhe në fund të muajit maj ne kemi dalë me disa prioritete që në fakt në kupton zërin e qytetarëve. Në këto prioritete në fakt edhe disa prioritete që nuk i përkasin vetëm qytetit të Pogradecit, por njëkohësisht edhe qytetëve tjera në çështë këto ligje kalon. Mua më vjen mirë që ju përmendët që në strategjinë tuaj politike janë përmendur në lidhje me çështjet e arsimit, shëndetësisë, infrastrukturës. Në vetvete këto janë politika që i takojnë çdo qytetari, jo vetëm pogradecarëve, por gjithë Shqipërisë. Megjithatë, unë duhet të filloj pa u mburkohur në ato që ne jemi përqendruar më shumë dhe në ato se çfarë kanë dalë si përfundime nga diskutimet. Dhe kuptoj që çështja e parë dhe ajo që shqetëson të gjithë, sidomos të rinjtë, është çështja e papunësisë. Le të themi që të paktën tek pjesa e të rinjtë gjithmonë diskutohet çështja e bizneseve të reja sociale.
në të vërtet, do më thëmë, qdo parti politike gjithmonë del me deklaratat ndryshme, duke thënë që premtojmë ka që mundër pune për pune të rjes të mos për të rinjë, por në rastin konkret, shqecimi të rinjëve ka qënë ku shenë lehtësirat fiskale, dhe të quajmë kështu, që mund të ndihmoj pikërisht të rinjë në hapjen një biznesi social. Papunësia për diskutim që është një prioritet shumë i rëndësishëm dhe përgjithsisht sidomos në kulturën tonë shqiptarëve presim që puna të vi vetë, në fakt puna nuk vjen vetë, puna duhet kërkuar. Por nga në tjetër ka të rinjë që e kërkojnë dhe kasen dhe vështirësi për të hapur një në rastin konkret një biznes të këtuar. Që papunësia ka qenë nga prioritetet kryesore dhe që ka dalë pothuajmë të gjitha takimet që ne kemi realizuar. Një prioritet tjetër është në fakt qendra rinore. Unë e di që jo vetëm unë, por të gjithë e dim që qendrat rinore takojnë pushtetin vendor. Por ama, nëse të gjithë kombëtare për rinin, ka një nga pikat dhe një nga objektivat, nën objektivat dhe një objektivi kryesor, është hapja e qendrave rajonale që në vetëmi në realitet janë hapur tre, në Tiranë, në Korçë dhe në Pogradec. Është shumë e vështirë që nga qytetarët e Pogradecit, domos nga të rinë ta aksesohet pikërisht qendra rinore Korçës. Mund të jetë në një aktivitet, mund të jetë kur ata shkojnë në një vizitë, por për të marrë një informacion ose për të qenë një vend takimi për të gjithë, nuk mund që gjithmonë të shkohet në Korçë, sepse në fund të fundit kemi qytetin tonë. Pa diskutim që kjo është edhe një përgjegjësi e qeverisë vendore, por u ngrisi një shqetësim sepse të paktën ne si shoqata që kemi fokus të rinj, gjithmonë më shumë kemi një zyrë të vogël ku mbledhemi, diskutojmë, takohemi. Dhe gjithmonë nga ata dhe një pjesëtruar jam edhe këtu, gjithmonë diskutojmë duke thënë që pse mos kemi vende një qendër rinore ku ne të marrim një informacion, kemi një derë, kemi një ide, të zhvillojmë idene kreative, të krijojmë një rrugtim, të krijojmë atë lloj edukimi që shpeshherë kemi një mungesë edukimi të formal të japim këtë mesazh, si mund të krijojmë fonde për të ndihmuar të tjerë. Dhe kjo është brenda mundësive dhe kapacitetit shoqëtar, sepse duhet patjetër që të ketë një vend takimi ku të referohen të gjitha shoqëtarat që kanë fokus të rinë për shtetin tonë. Të prioriteteve që janë përcaktuar nga qytetarët dhe nga shoqëria civile, ne t'i marrim ato dy nga dy me qëllim që t'i japim kohë dhe zotit Shalsi të përgjigjet saktësisht. Pra zotit Shalsi, për rastin e parë, bizneset për të rinj, në rast se ata janë iniciatorë, cilat janë lehtësitë që premtohen nga Partia Socialiste në programin e saj, dhe pika e dytë në lidhje me papunësinë e të rinjve, cila në Shqipëri mbetet relativisht e lartë 29% krahasuar me moshat e tjera. Çfarë konkretisht do të bëni ju dhe cilët janë sektorët për të vijuar më tej edhe diskutimin që gjenerojnë vende pune në vizionin tuaj për këtë kategori? Ishte edhe një tretë për aktivitetet rinore. Okej. Mirë, falenderoj për prezantimin. Dhe në fakt nuk vjen si befasi edhe prej meje, e kam ndjerë, e kam prekur edhe në kontaktet që kam pasur gjatë kësaj periudhe me të rinjt. Papunësia vjen tjetër një problem, na duhet e për ne. Pavarësisht se situata është shumë ndryshe nga që ishte 4 vjet më parë, dhe si që thash, ka përpjekje serioze për të ndërtuar shtetë, i cili është i lidhur pastaj me një sër çështjesh të tjera. Kur unë përmendna, gjysma paguonin energjinë, gjysma nuk paguonin energjisë, dikush mund të thotë njëri, mund të thotë çfarë lidhje ka kjo me papunësinë. Kur ne flasim për sistemin arsimor, 18 fakultete që shisnin diploma, çfarë ka kjo lidhje me të rinjtë? Kur ne flasim për ndërtimin e institucioneve të forta, të fuqishme, të kush mund thotë, unë jam i papunë, qarë bënë ju për mua. Vërtet, ne kemi disa shëmbuj konkret, dhe unë kam pas fatin t'jem pjesë e bashkisë të Tiranës, shumë vite për parë, si kur ndër shumë për ju shetim. Fatkesisht bashkia në Pogradec ka rënë aksidentalisht në duar disa njerëve që s'kan fare lidhje dhe të dinë gjithë qytetin, por ama, shumë rëndësishme të dihet që nevojat e të rinjve sot në këtë qytet kanë jo thjesht që janë të papunë, sesa faktin që kërkojnë oportunitete. Ne sot në Pogradec kemi një komponent i cili është turizmi, që do të ishte palca kurrizore e qytetit.
Dhe do të them shumë konkretisht se ç'bëm në Berat, nga ku unë vi dhe ku formalisht vijoj të jem deputet, lidhje me punësimin e të rinjve, konkretisht. Berati po bëj gati për jashtojnë në UNESCO. Ne po bëjmë gati po gradecin për ta futur në UNESCO. Ne kemi dy beteja, një në Korik, një në Shtator, nuk e di se sa do t'ja dalim. Jemi mobilizuar shumë këto 2-3 javë për përgatitur dokumentacionin e plot për ta futur po gradecin në UNESCO. Pra, një realitet i cili në Berat po na degradon të qytetit. Bëm disa investime, bëm promovimin e qytetit, lidhëm lushjen me Beratin, bëm një pedonale të mrekullueshme në qytet, bëm disa investime inteligjente në promovimin e vlerave të qytetit, çka sollën rritjen e numrit turistave. Sot Muzeu në Nufri nga 67.000 vizitorë në vitin 2013, sot kemi 30.000 vizitorë në vit. Pra është shumë fishuar numri turistave. Përpasoj janë shtuar ujta turistike, përpasoj është shtuar xhiro në restorante, përpasoj janë shtuar numrat e dhomave që janë të okupuara, dhe për kuriozitetin tuaj nuk ka pasur dhomë të lirë gjatë muajit maj në Berat, lehtësisht e përmbushme. E sova Beratin dhe e kam përmendur shpesh në këto kohë për të treguar se si disa investime inteligjente mund të përmirësojnë cilësisht jo thjesht të vetëm jetën e qytetit, por të ndihmojnë dhe në punësi. Ka një diferencë të madhe midis orit për ballë dhe për gradecit. 167 çartra, më thoshte një nga ambasadorët e huaj, vetëm nga Amsterdami në orë. Ndërkohë që ori është shumë i promovuar, ofron shërbime dhe po gradeci ka qenë i harruar edhe për shkak se nuk ka pas një fuqi promovuese të duhur dhe ide se si duhet zhvillohet. Ka pasur njerëz që më kanë pyetur UNESCO, po gradeci, po që lidhje ka, unë nuk kam punë, unë nuk kam bukë të ha. Por besoni, që në rrasë se do të arrim të fitojmë betejën e futjes të pogradecit UNESCO për të bërë sitin e tret në Shqipëri për posë Beratit, Gjirokastës dhe Butrintit, atëhere, ky është një promovim i jashtëzakonshëm, sigurisht me cili burojmë edhe përgjegjësitë jashtëzakonshme, sepse nuk mjafton vetëm të fitosh të drejtën, por duhet ta mbash atë dhe ne mbajtëm për Beratin dhe për Gjirokastën duke shtuar investimet. Të rinjt, që duan të hapin biznes për herë të parë. Ka një element, cilin po e konfigurojmë, Bashkia e Tiranës po e ofron si paketë, për bëjë realitet, mundësisht përjashtim në të gjitha llojet e taksave. Ne kemi bërë taksën zero dhe ju e dini për biznesin e vogël. Ndërkohë, si? Do t'isha jo i vërtetë në rast se sot do të kisha një përgjigje eksakte nëse do të jetë për një vit, për dy vjet apo për tre vjet. Sepse edhe ne kemi debate dhe varion nga qyteti në qytet. Dhe varion edhe nga lloji i bizneseve. Ka biznese të cilat meritojnë të përjashtohen nga taksat për një kohë të shkurtër, ka që meritojnë dhe për një kohë më të gjatë. Dhe thash që ne, e përshëm mirë fjallën për para se ta themi, kemi disa debate për kategorizim, por vendim është marrë për të përjashtuar të rinjë që duan të hapim biznese për herë të parë. Por ama shumë rëndësishë është orientimi i të rinjëve drejt bizneseve që kanë lidhje me prioritetet të marrë. Besoj se e dini që ka pasur guida që vini nga jashtë për të promovuar sitet tona turistike. Këtu gjendet mozaiku i lijet, këtu gjendet varre dhe secës, këtu është Gurikamjes, këtu është ura e Golikut, këtu ka disa atraksione turistike, të cilat, përpos një grupi të rinj pasionant që bëjmë guritën,
kemi pas raste që kanë qenë të huaj. E pra, ajo që të rinjt ka nevojë është të ulehiqen dhe të drejtohen dhe të këshillohen drejt bizneseve që kanë lidhje me të ardhmën e qyteteve. Dhe ky qytet ka komponentin turistik, backbone, ka shtyllën kurrizore, për cilën ne do punojmë me projekte konkrete. Dhe të rejta qëndër arinore. Thëmë të drejtëm, unë jam një nga ata që kam qëndruar dhe kam shpenzuar, nuk e di, 1, 2, 3, apo disa ditë tek vilat e Bogradecit. Por këtu janë 4 vila, të cilat si para 90-s, edhe në basë 90-s, i kanë shëmtyre qeveritarë. Jam shumë gëzuar që i provova, në fakt, për herë të parë dhe besoj për herë të fundit, sepse pa drejtësisht i janë marë pengë. Janë marë pengë një bregdet për 800-900 metrash dhe 4 vila, ke cilat janë 20 njerës punësuar për t'i shërbyrë 1, 2, 3, nuk e di, 5 apo 6 qeveritarëve. Në fakt, vendimin e kemi marë në mendje tona, kemi sedurë dhe me kryeministrin, ato vila, gardhin do t'a heqim, do t'a heqja që para një muaj në thëmë drejtën, një po aspekti procedurial dhe në nështë jemi ndjeshën për shqyja dhe aspektet. Jo, për hirë vërtetës, por ama nuk ka pas në një me kërkje zyrtare, me një marë vendimi tani, do të bëhet me vendim shqyja dhe ministra, si do të bëhet, do të heqim gardet dhe 4 vilat, unë kam filluar me një pjesë të rive, të diskutojmë, të debatojmë një funksionit e tyre. Mund tjetë një qëndërinore, mund tjetë një bibliotekë, mund tjetë një muzeum, mund tjetë një shtëpi pritje për artist, apo për, themi, shkrimtar, poet, nga gjithë Shqipëria, që të vinë kalion disë të ti, dhe të kemi një vinë dispozicion, funksionet e tyre do t'i përcartojmë, duke i bërë dhe një arkitektur të këndshme, fatkesisht këj qytet, edhe galerin, muzeum, i ka të amortizuara, unë kam pas fatin të vizitoj disa studio piktorës dhe disa studio familjesh të cilat ruaj në arkivat të tyre disa fotografi fantastike të qytetit, lajmë i mirë është që ato vila janë bank edhe për pak kohë, i rikthehen qytetit, plazhi në dispozicion të qytetarëve, Bogradecit e gjithë Shqipërisë, dhe vilat me funksione të cilat jam shumë i lumtur ta them që kam filluar ta diskutoj konkretisht me të rinj, moshuar, me figurat të shquar të qytetit, me intelektual, për funksionet e tyre. Dhe besoj që nuk do tjetë shumë e largë të dita, që njëra për atyre tjetë një qëndër rinore, si ajo që kam apo ndërrojmë të rinjt e Bogradecit. Dhe dëftoja që të bërë një aktivitet parë, kur të... Po. Konkrete. Për posë kësaj, gjithë grupi i rjesit për vetëm i bordit edhe i parlamentit rinore, me shumë të shqyrë dhe ishte pjesë e strategjisë të qitë arkimit i qëndërës rinore. Unë personalisht kam eksperiencë në pjesë në arkimit i qëndërës rinore. Kështu që kjo është një të shqyrët kryesore të prioritetet mund të bërë dhe një votim thjesht me që ka shumë të rinë, binituar dhe taj që e duan të gjë. Kështu që shumë e rëndësishme, e para jo vetëm në zhvillimin e kapaciteteve, në krijimin e networkut, por në çdo gjë për përgjegjësimin e këtyre të rinjve. Dhe, akoma më shumë, vlerë për pjesën që të rinjt nuk largohen nga qyteti. Dhe jo pak më përpara ne kemi bërë një takim me gjithë të rinjt që ishin të larguar nga qyteti, ku është pikërisht diskutuar pse largohen nga qyteti. Qendra rinore është një burim rritje kapacitetesh, fuqizimi këtyre të rinjve për të kuptuar se sa është i rëndësishëm ky qytet, çfarë mund të investohet në këtë qytet, çfarë mund të zhvillohet në këtë qytet. Që shumë falenderoj shumë, por falenderimi mbi prezantimin do jetë në momentin që kjo gjë do të ndërtohet. Unë siguroj që nuk do të jem as pak i qetë dhe e ditën që ta shoh realitet, por kam nevojë për të diskutuar, për të marrë komente, sugjerime, sepse duhem realisht të bëjmë një qytet rinore në funksion të rinjve.
një nga problematikat e të rinjve, dhe ka pogre dhe ca, djemë dhe vajza, që unë kam takuar Tiranë, që i bëjnë dherë qytetit duke punuar në institucione shumë të rëndësishme, jo thjesht shtetërore vetëm, po edhe private, të cilët, kur i kërkoj po pogre dhe ca, që të bëjmë në mbas ditëve, shkojmë vetëm për të çmallur me familjarët. Ndaj, unë, stafi im, po e mbanë shënim dhe tjetë në kontakt të vazhdueshëm edhe me shëqatën tuaj, por edhe me cilën do shëqatë që do të kontribuoj në një ide me të gjitha shëqatët që janë të interesuara për të dizenjuar një diçka për cilën do duhet jemi gjithë kanarë njësë dhej. E rëndësishme është që godina është gjetur. Blokut do t'i hiqet, në të fund, gardi dhe a vejnë funksion të të rrive. Një nga godinat, sepse ne presim dhe mirë presim ide, komente edhe për 4 godinat e tjera. Faleminderit. A mund të bashkojmë për arterin? Vespasian, dy prioritetet të tjera të radhës dhe sërish zoti Sharsi të shpjegoj nëse janë të përfshira apo jo në programin e Partisë Socialiste. Gjithmonë pritet që prioriteti kryesor, ose dy prioritetet kryesore në një program të partive politike sidomos në periudhën zgjedhore është arsimi dhe shëndetësia. Por sidomos shëndetësia që është primaria që prek sepse lidhet me jetën e çdo njeriu. Në fakt, pavarësisht se dhe kemi deri diku janë bërë investimet vogla në spitalin tonë, ende kemi një mungesë teksuar që të mund të flasim që spitali të jetë një spital ku ne mund bëjmë të gjitha analizat, të bëjmë gjitha çfarë nevojitet për shëndetin tonë. Nuk është dhe nuk ka pse të jetë që të gjithë të smurët të shkojnë dhe të përqendrohen çdo gjë në Tiranë. Për një rezonancë do të shkojmë në Tiranë, për një skaner do të shkojmë në Tiranë, kështu që në këtë aspekt ka vërtet nevojë për një ristrukturim shumë të mirë të spitalit, dhe qendrave shëndetësore, në mënyrë që të paktën shërbimi i parë parësor i shëndetit të jetë funksional në të gjitha aspektet. Dhe së dyti arsimi, edhe pse rekonstruksioni i shkollave përsëri lidhet me pjesën e qeverisjes vendore, gjithmonë dhe në pyetje që ne kemi bërë drejtuar qeverisjes vendore, argumenti ka qenë që nuk ka fonde, ose pjesa e investimeve që është parashikuar dhe pritet së vërtetë se janë bërë të rekonstruksionat të shkollave në qytet. Kështu që në rastin konkret, a ka një bashkëpunim dhe a do të ketë një bashkëpunim mes qeverisjes vendore dhe qendrore për realizimin sa më të mirë dhe funksional të këtyre institucioneve. Dhe gjithashtu është infrastruktura. Ju jom kohë të përmendët që në fakt Pogradeci është vërtet shtu kurizore për sa i përket aspektit të turizmit. Në fakt në qytetin tonë nuk dihet asa duhet që shtje turizmit. Të gjithë identifikohen me mozaikun e linit, si kur është e vetë një gjithë dhe shqytimi kulturore në qytet, kjo nuk është të vërtet, ka shumë gjera të tjera, ju përmendët disa, por unë të përmendë e disa të tjera, si që janë liqenet e Lukovës, që janë si përfshatit të Bishnisës, apo një kish, që është një kish me një vlerë shumë të madhe të trashëgjënisë materiale, si që është kisha e shumë arenës. Në akë sërgore është njash me Pogradec Korç, por që përshkakt infrastrukturës shumë të rënuar, është shumë e vështirë për të shkuar, dhe përgjithsisht shkonjërës që jo vetëm duan të bëjnë të veginashën e zakonshën, por ka edhe shumë turizm. Në këtë mënyrë, kjo sjellë një mungesë turizmi, sepse nuk po them që kisha e Shqimarinës të kthehet në peregrinazh, se është kisha e Lazhës, se kjo është çështje besimi. Por për aspektin e vlerës së peshqimisë që ajo ka, me afreskat qindra shekullore, për të bënë një vlerë shumë të shtuar për shtetin tonë. Dhe si ajo kishë ka dhe shumë kisha të tjera që i përkasin pikërisht kësaj lloj kulture. Kështu që në këtë aspekt turizmi ne ndjen pak një mungesë. Pra, duke u fokusuar në tre çështje, por që i përkasin një prioriteti dhe që duhet vete përbën infrastrukturën si në pjesën e arsimit, si në pjesën e shëndetësisë, ashtu si dhe në pjesën e rrugëve në shtimin dhe rehabilitimin e rrugëve. Dhe të duhet të shkoja edhe një prioritet tjetër, që është shumë i rëndësishëm për qytetin tonë dhe që lidhet pikërisht me liçenin dhe konkretisht me peshkimin. Në diskutime që ne kemi pasur edhe me ekspertë që janë të liçenit, kanë qenë në fakt disa problematika që nuk është e nevojshme ndoshta edhe diskutimi për fatin me një ekspert, sepse ndoshta ne që jemi gjithë qytetarë e kuptojmë që këto problematika ekzistojnë. Së pari një herë është ndotja e liçenit. Në qytet është vërtet që është ndërtuar një kolektor, por përfshin vetëm gjysmën e qytetit. Bëhet fjalë për pjesën e Pogradecit, Pushëmishtit, fshatit Verdovës dhe Gurçanit, ndërkohë që pjesa tjetër që i takon
zonës kur vjen nga Tirana, pra kur zhvillohet nga Qertana, lini, zona e Postës, Biskupatit, Mëmlishti, dhe udhën e ishte të gjitha deri tek në Liqen, vazhdojnë të kenë në Liqen. Kuptohet që kjo është ndodhje që vjen në vegjën e lartë të amonjakut, të azotit, të fosforit dhe nuk ka nevojë që unë të shpjegoj se sa e bën shpesh kjo, përse i përket faunës së liqenit. Ky është një problem. Problemi i dytë është përse i përket strukturës së shtimit të ripëdhimit të peshkut në liqen. Është e vërtetë që rruga që zhvillua nga Qertana deri në Pogradec është një nga investimet më të tjera që qeveria aktuale ka bërë në qytetin tonë. Kjo ka diskutim që ka sjell edhe një rritje akoma më të madhe letemi turistëve nga viti në vit. Por dashur pa dashur është dëmtuar bregu i liqenit dhe dashur pa dashur është dëmtuar riprodhimi i peshkut të klenit, sepse klenit duhet të prodohet pa tjetër në pjesën breg liqenore. Janë prishur liqenet, lumen breg liqenor, që nuk bëjnë të mundë prodhimin e koranit të lumin. A do të ketë një strategji të caktuar që të ketë rasate ose ndërtimin e letemi vaskave që rritin të rasate për shtimin e kulturës peshku, sepse gjithmonë më shumë është të një shqetësim që korani vjen në shtupja. Nga në tjetër ka një peshkim, letemi që e gjueti i reale, sepse në periudhën e riprodhimit në dhjetorë dhe në maj, që është dhjetori muaj kur riprodhohet korani dhe muaj i maj që është riprodhimi i krapit, ne gjem peshk në dyqan, gjem peshk edhe në këto pikat, letemi, jo ligjore, gjatë rrugës që vërtitin peshku, që ndoshtë nësë është edhe fort mjedisore ose shëndeshme për ta marrë, por e gjenë. Do të thotë që ka një gjuhetëri reale, nuk ruhet standard të rjetave të peshkut. Që të thotë, në një ekspertët që kemi komunikuar, korani ka një rjet standarde, krapi ka një rjet standarde, guneci ka një rjet standarde. Ndërko që peshkimi do të me një rjet të përgjishme që i kapë masivisht. Këto dhe shumë problemet tjera që ndoshta mund të jenë edhe një lloj shqetësimi, duke qenë se ne jemi duke u afruar dhe duke u përpjekur për të hyrë në UNESCO. Do të thënë pyetja është shumë e qartë në sensin që çfarë parashikohet për këtë gjë, a ka një strategji specifike dhe se konkrete është kjo strategji? Faleminderit Aspasiana, zoti Shamse, disa pyetje u ngritën. Arsimi dhe shëndetësia vazhdojnë të jenë shqetësim për qytetarët. Ju keni pasur sektor prioritar edhe gjatë mandatit të parë. Por ne e dimë të gjithë që një sektor është prioritar kur jepen fonde nga buxheti. Pra varet sa është mbështetja buxhetore për ta klasifikuar si të tillë. Do të ketë një rritje të mbështetjes buxhetore për këta dy sektorë dhe ku do fokusohet ajo? Nisëm nga shqetësimi i qytetarëve të Pogradecit. Për sa i përket turizmit, a është i përfshirë ky qytet në hartën e qyteteve cilat të qeveria në mandatin e dytë në rast se u ta fitoi planifikon për ta zhvilluar turizmin? Dhe çfarë konkretisht duke përfshirë edhe shqetësimin e qytetarëve? Dhe pasaj edhe për rehabilitimin e liqenit dhe për masa që do merrni ju për t'i dhënë fund peshkimit të palishëm? Faleminderit edhe një herë. Çështjet janë njerëzisht interesante. Nuk pretendoj që dhe nuk pretendojmë që të kemi zgjidhje për çdo problem të veçantë dhe na duhet të themi që problemet e mbartura në dhjetra vjet nuk mund të zgjidhen, por Aurora duhet të them që prioriteti nuk është thjesht vetëm çështje fondesh. Prioriteti ka të bëjë me sa efikas dhe sa eficient je teksa investon, pra investime inteligjente. Dhe për të thënë më shkoqur dhe për të dhënë një argument, e mbani mend kur kundërshtarë të tanë politikë thonin 11.000 km, nuk është se kishëm bërë 11.000 km, nuk që bërë asë 8.000, asë 5.000, asë nuk e ditëm të thënë, por e vërteta ishë që kishëm bërë disa investime në infrastrukturë krejtësisht të pa integruar me njërën tjetër. Kishë ma përsi për të bërë një rrugë fshati, kishë ma përsi për të bërë një rezervuar, kishë ma përsi për të bërë një diçka, po pa e parë të lidhur dhe të integruar me të gjithë zonën. Ajo çka po bëjmë tani për gjithë Shqipërinë, edhe për Pogradecin veçanti, është një plan i qartë dhe një vizion i qartë se ku do jetë Pogradeci 5 vjet nga tani, 10 vjet nga tani, 15 vjet nga tani. Shëndetësia. Në fakt, do preferoja një kolegun tim në listën e deputetëve të Qarkut Korçës, i 13-ti është një mjek,
me mbi emrin Erion Thëngjilli, i cili po studion dhe detajon konkretisht çështjet e mjekësisë. Spitali i Pogradecit nuk ofron të njëjtat shërbime që ofron Spitali Korçës apo spitale të tjera. Dhe në fakt, ne po jetojmë në një kohë kur rajonalizimi, pra ngritja e qendrave që i shërbejnë jo thjesht dhe vetëm një qyteti, por zonave të veçanta, është shumë e mundshme se sa të kesh një spital që shërben apo ofron të gjitha llojet e shërbimeve mjekësore. Është e pamundur dhe dëronisur nga ku ishim. Pra, sot, Spitali Korçës ofron shërbime të cilat Spitali i Pogradecit e ka të pamundur të ofrojë dhe do të ketë pamundësi për të ofruar edhe për një farë kohë, për shkak të problemeve të mbatura në kohë. Ne kemi arritur të fusim në shërbimin mjekësor edhe 600.000 vetë të pasiguruar që ishin deri në vitin 2013. Lehtësisht e provueshme, në çdo farmaci të Pogradecit, ulja drastike e çmimeve të ilaçeve, nga 10 deri në 30%. Përveç se ullën ilaçet, kjo u shoqërua me një kursim që shkon rreth 70 milion dollar, të cilat bëjnë të mundur rritjen e nivelit të investimeve në këtë sistem. Të më fokusoni, çfarë do të bëni në mandatin e dytë? Çfarë është bërë qytetarët tashmë çdo ditë të përjetojnë jetët e tyre? Çfarë do të bëni në mandatin e dytë? Derisa ekzistojnë këto shqetësime, ekzistojnë... A, një nga problemet e Pogradecit ishte edhe çështja e rasteve urgjente, si do t'i përgjigjemi. Ne i marrëm një angazhim që rasteve urgjente do t'i përgjigjemi brenda 10-15 minutash në zonat urbane dhe 20 deri në 35 minuta në zonat rurale. Do të kompensojmë plotësisht materialet mjekësore për kryerjen e funksioneve të domosdoshme jetësore si për fëmijët, ashtu dhe për pensionistët. Parandalimi dhe diagnostifikimi i hershëm, sepse rritjet demografike po shoqërohen dhe po krijojnë një profil të ri epidemiologjik. Jetëgjatësia po rritet, sëmundjet jo ngjitse dhe numri i sëmurëve me disa sëmundje njëherësh po shtohen. Kështu që do ta vijojmë përsëri fokusin tek parandalimi dhe diagnostifikimi i hershëm. Financimi publik për kujdesin shëndetësor synohet arrit 60-65% të shpenzimeve totale për shëndetësi. Dhe mos harrojmë që kemi gjetur me 43%. Mandat 43% do të qenë. Duke siguruar që asnjë familje shqiptare të mos bjerë në varfëri për shkak të kujdesit shëndetësor. Pjesë e arsimit. Thash një komponent shumë kryesor është turizmi. Ndërkohë, ne kemi marrë një angazhim për të ndërtuar një qendër, një shkollë profesionale në çdo bashki. Sot, fatkeqësisht, disa muaj më parë, shkolla profesionale është nxjerrë nga një mjedis në mënyrë krejt të dhunshme. Sot janë në një mjedis krejtësisht të papërshtatshëm. Unë po ju them që nuk e di do të jetë gushti, shtatori apo tetori, por çështje muajsh ku ne do të sigurojmë mjedis shkollës profesionale. Ne besojmë që arsimi profesional, i cili këtu ka disa komponentë, ai pulsori dhe çështja në funksion të turizmit duhet të dominojnë. Ajo që mund t'ju them është që një kërkesë që dëgjon kudo në qytet është pasja e një shkolle profesionale. Ka një shkollë profesionale, por pa mjedise.
dhe duhet urgjentisht një orë më parë të vendosim një mjedis adekuat përshtatshëm për shkollën profesionale të Bogadecit. Sigurisht, investimet në infrastrukturën arsimore, dhe këtu më duhet ju them që janë çështje që kanë lidhje me edhe me pushtetin vendor. Ne nuk kemi bërë dallim për hir të vërtetës, nëse pushteti është i gjatë apo pushteti është i majtë, ne kemi bërë dallim midis kryebashkiakëve që ofrojnë projekte, kryebashkiakëve që i rrin punëve mbi kokë 24 orë, për t'i mbështetur me projekte. Unë edhe publikisht, po edhe personalisht dhe rëgoj, bashkisë që të filloj të ndryshoj mentalitetin. Ne jemi të gatshëm për të mbështetur çdo bashki në Shqipëri, duke mos u nisur nga klientelizmi partiak shumë i pranishëm në Shqipëri prej shumë vitesh. Pra nëse është joni, ta mbështesim. Nëse nuk është joni, mos ta mbështesim. Dhe, pastaj, një gjë që e kam dhirë vetë shumë komod në Pogradec, për hirë vërtetës, është se kemi lënë gjurmë, kanë qytete të transformuara, kemi Tiranë në shumë dhe konkret. Të gjithë atyre që do kemë mundësi të vizitojnë Tiranë në ditën e ardhshme, do të them shpenzoni gjysëmore një orë në një shesh të jashtëzakonshëm, si që sheshi Skënderbej. Një kreve, për të thoja. Po sa një të Pogradecit të vendet? Por është shumë rëndësishme, Aurora, shumë rëndësishme se kush thot çfarë. U do doja shumë të kisha përballë çdo forcë tjetër alternative, se ka parti që konsiderojnë vetëm mëllaja, ka pasatëri që janë të vogla, du në bëhem të mëllaja, ka shumë me demek alternativa. Por ama, ne kemi folur me vepra. Dhe ky qytet ka nevojë urgjente për një shëritore që të filloj në hyrje të Pogradecit dhe të mbaroj në Tumshe Mishti. A do këni një bashkëpunim? Kilometra. Qëfar do këni një rritin e bashkëpunimit në pushtetin lokal? Duke shumë ishte dhe i pyetë që erdi nga shoqëria civile. Duke qenë se i përket një forcë tjetër politike. Sot rastin e Tiranës, por drejtuesit e bashkisë Tiranës i përkasin për të suaj politike. Në Pogradec kemi një rast të kundërt. Të gjithë ne jemi dëshmitarë në dy dekada e gjysmë të problematikave që kanë pasur mes pushtetit qendror dhe vendor në rast të përkasin forcat e ndryshme politike. Në rastin konkret, në rast se ju vini me një mandat të dytë, çfarë do bëni për Pogradecin dhe për eliminimin e këtyre të temi mos parëshme? Më ndërprejve kjo në tramë e bukur. Ke shëtitoria, shëtitoria, po jam beso mu, nuk ka fokus më të madhë dhe nuk ka një anglisht i thonë game changer, pra ndryshim totalisht i lojës për të qytet, se sa pjesa dhe aseti më rëndësishëm, kjo është via i qenore, të bëhet siç kemi bërë në vëndet tjera. Lungomarja, për shëmbu, lungomarja. Ne do të bëjmë me vendorët, pa vendorët, ne do të bëjmë këtë shëritore, sepse e do Pogradeci, e duan qytetarët, e duan të gjithë, sepse do të ndryshojë historinë për Pogradecin. Dhe një nga pikat shumë të rëndësishme, për cilat me i tonë flasim, është pjesë infrastrukturës. Linë Pogradec, se tani vërtet nuk këtë shkartuar dhe një gjirë infrastrukturë rëgore, po mos prisni ju që të zgjidhen tak fakt gjitha problematikat. Sot, ju e gjeni parë, nesër do të shifni akoma dhe më mirë, që rruga nga lini në hyrje të Pogradecit do tjetë një rrugë dinjitoze, një rrugë si pas standarteve europiane, pa ato qibarët që kanë qenë vazhdimisht atje dhe për cilët pa kush fliste, edhe kur hanin peshqit, pra kemi një projekt dhe në pak muaj do kemi një hyrje dinjitoze në qytet. Dyja më parë filluam unazën, sepse një qytet që pretendohet të jetë turistik,
në mes të qytetit, kalojnë lloj-lloj makinash, sepse shërben edhe si lidhje midis Korçës edhe Tiranës apo Elbasanit apo zonave tjera. Pra kemi filluar unazëm dhe brenda qershorit, kur lindet viti tjetër, do kemi unazë një dozë. Nuk do kalojnë maulet e lloj-lloj makine mes për mes qytetit siç kalon. Pra investimet në infrastrukturë do të jenë prioritet mbi prioritetet. Dhe këtu dora e bashkëpunimit me bashkim do të jetë e njëjta siç ka qenë dhe me po të shkonin në vol, aty ku ndërtohet vetë një shitore fantastike, kryetari i bashkisë është demokrat. Po kjo se ka penduar, se ka penduar qeveri, që të financoj projekt dinjitos. Pra ne kemi provuar se nuk shofim nëse janë të djathë, janë të majtë, shohim që vizioni ka. Dhe në rrasë se ka projekte, në rrasë se ka ide të qarta, në rrasë se ka plane konkrete, atëre ne do t'i mbështesim. Dhe po them që formën për të mbështetur këto investime në qytet, ne do t'a gjim pa tjetër. Tani, përmirja pak shifrat e varkave para në djetës, mas në djetës, sepse duhet kuptoj mirë që ka ndodhur në këtë qytet gjatë këtyre viteve. E di cili është problemi i ditëve të fundit që unë kam hasur me peshkatarët? Nuk e di, në gjendën time do tjetë, por ndoshta do t'jemi pari deputet që do të shkoj të dalë me peshkatarët në orën 2-3 natës kur dalim, sepse më thamë nëse do të kuptosh liqenin, nëse do të kuptosh banorët e liqenit, në fojza, fjallën për peshqit, bëjt i qka, hajde me ne, të shohësh se si fillon një ditë dhe si mbaron një ditë për ne. E pranoj me shumë kënaqësi edhe për një arsye tjetër, në fakt unë jam laureuar për biologji kemi, pavarësisht se është një zanat që unë nuk e kam ushtruar që prej 25 vitesh, por sot që flasim, problemi kryesor që peshkatarët më kam shfaqur, besoj nëse jo, është ndërhyrja politike. Do thonë ju, ne ndërhyrja politike me peshqit e liqenit, po, sot kanë një turistmi, në ndaje peshkatarëve, është një turistmi që ka qenë edhe gjatë periudhës lejuar apo jo të lejuar të gjuetisë peshkot. E di që më thonin, kur i pyesja si shpjegohet që disa gjuajnë peshk edhe në periudhën e ndaluar, po thotë, sepse janë thotë një forcë politike, thotë që nuk i interesojnë peshkot, po i interesojnë votat. Sot, që flasëm, po t'i merri veç mas peshkatarët e liqenit, ka një problem turistmi politike për vota. Në qovë se ka e diqka që unë duhet i them, dhe kjo ka të bëj me faktin e vullnetit popullit dhe që ambështetit në janë me datë 25, por një gjë që është pa imaginushme dhe duhet marë fund një orë më parë, është ndërhyrja politike. Organizatat e menaxhimit të peshkimit ka një shembull se si funksionojnë në liqenin e Shkodrës. Madje, peshkatarët e Prespës, unë bulloj dhe pushtecin, ish liqenasi, më të treguan se ka disa modele quen OMB, Organizatat e menaxhimit të peshkimit, funksionale kur i lihet në dorë profesionistave. Kur nuk ka ndërhyrje partijake, kur ata që vendosin janë ato që e di mirë. Kur duhet të shkuar, kush duhet të shkuar, ku duhet të ndërtuar rezervati për asatet, sa ton duhet kjetës. Nga lini dhe në hyrje të pogradecit, në muajt në vijim, ju do të shihni disa shtëpiza, janë 2 ose 3 syresh, të cilat do të trajtojnë produktet e liqenit në disa magazina frigoriferike të vogla. Ky qytet ka nevojë për një frigorifer,
ky qytet ka nevojë për një menaxhim më të kujdesshëm të gjithë sektorit peshqit. Dhe kurse si nuk duhet të udhëhiqet nga interesat me skim partiak për të marrë më të mirën nga ky liçen. Po, tani është faza, pasi gjuam prioritetet, sepse unë shpjegova që në fillim mënyrën se si do operon të forumi publik, në mënyrë që dhe ju të merë një informacion para prak, dhe çdo që shqetësim tjetër shtesë që mund të keni, e diskutoni. Atërë, pyetje për ju zotëri dhe më pas edhe për zonjën. Okej, dhe pastaj fjala për zotërinë. Ndjes vetëm pak minuta, sa të përfundoj dhe prioritetet dhe fjala është për ju. Prioritetet dhe pastaj fjala. Diçka është shkurtër dhe pastaj. Jo, nuk është dialog, por janë shqetësime të cilat janë marrë nga qytetarët e Pogradecit. Atëherë, përfundoj gjitha këto shqetësime dhe pastaj fjalën e keni ju. Mirë. Përshëndetje, shumë shkurtër, mirë, vetëm tre minuta të fundit që kanë lidhje me nivelin qendror. Edhe unë do mundohem të mos zgjatem shumë. E para është ligji për referendumet, aturisht Shqipëri nuk ka një ligj për referendumet. Edhe pyetja jonë konsiston në faktin a do të angazhohet kandidati për të mbështetur iniciativa që vjen nga shoqëria civile për të promovuar edhe le të fuqizuar demokracinë direkte. Edhe nisma që vjen nga qytetarët nga shoqëria. Çështja e tretë është kuota, vendosja e kuotës 50% për gran për kandidatë për deputete, aktualisht është 30%, do të pranuar edhe nga një organizata që punojnë kemi fokus Brazil Gjinore, që është bërë shumë edhe shpërësuar shumë situata në Shqipëri, por vajzat e gratë janë gjysma e shoqërisë dhe nga ana tjetër janë patjetër promentimin tonë edhe duke u bazuar edhe punën tonë shumë vjeçare, janë shumë kualifikuara dhe do të meritonin, pra absolutisht nuk bëhet fjalë për diskriminim pozitiv, po do të mbështesim juve iniciativa që të kërkojmë përfaqësimin 50% të grave për deputete dhe treta çështja e miratimit për ligj për strehimin social. Mungesa e politikave strehimit është një problem më të prekshme, më serioze në fakt për shqiptarët. Dhe projekti për strehimin social ka prekur parimisht mekanizmat për përmirësim situatës, megjithatë pritet që të ketë specifikime teknike përmes akteve në legjore, planeve prime konkrete e tjerë, çfarë mund të thoni ju për këtë? Në lidhje me angazhimin tuaj edhe publik personal. Faleminderit. Mirë. Atë po fillojmë nga e fundit. Ka një ligj i cili ka kaluar në qeveri dhe gjendet në parlament, mos gaboj ligji i strehimit. Në fakt, ndoshta jo gjithë e di, po për para se meja pozicionin e ministrit, po isha kryetari i Komisionit Vëllimtarin e Produse të Rejtisë dhe Vjetisit, pjesë të cilës ishe dhe strehimi. Dhe fillova, të them të drejtën, diskutimet për komente, për ankesa, për sugjerime në gjedhje me të liqë. Dhe e mbërguar pikërisht në momente ku po bërim debatet të tjela. Nuk e kam djekur më te i them drejtën, por për mua ka qenë shumë rëndësishme dhe do të gjithë të tretën me të parën, pjesëmarrjen e shoqërisë civile, gjatë punës si kryetari i Komisionit Vëllimtarie Prodhuese. Duke qenë këndësish ka shqenë që nuk më të bëhemi krejt për pritmas ekspert e mjedisit e transportit, edhe të peshkimit, edhe të pojësis. Suksesi punës tonë varet nga personat me cilët konsultojmë, personat me cilët debatojmë, personat cilët bëjmë pjesë të tryezave tonë. Dhe kam ndeshur dy lloj grupesh, pjesë shoqërive civile, apo dhe individ të ndryshëm. Kam zgjedhur një grup i cili ka qenë pjesë permanente dhe sa herë vinte ligji në parlament, shkonte me të njëjtën shpejtësi ke grupet të tjera, të cilat për herë me ndërhyrjet, sugjerimet e tyre e kanë bërë ligjin më të mirë. Sikundër, ka dhe raste pasaj, NGO-sh apo individësh
që përvec se interesin e tyre personal, përvec se mbrojtjen dhe këtu në duhet të them që një nga sfidat e këtij vendi është edhe konsulta me pjesën e shëndetshme të shoqërisë civile, jo me pjesën e sharlatanëve, cilët nuk kanë munguar dhe nuk kanë. Do të thonë se tu do të thëtë një, se do lidhë pjesëmarrjen, rëndësinë e pjesëmarrjes mes të rinjimit. Ka një ligj sot, nuk ka qenë një ligj kaq i plotë, më parë. A ka të efekte për ligj? Nuk di të thëtë. Do është apo, do është jo. A ka me vërë përmisohet për ligj? Do është apo, do është jo. Unë, me informacione për a prakë, them që ka me vërë për dy të ndërgjyrja. Por ama, edhe në këtë qështje, edhe si qështjen e bazis gjinore, do të kemi parasysh gjë. Një fëmijë, një vjeç, nuk bëhet krejt papritë mas 7 vjeç. Bëhet 2 vjeç, 3 vjeç, 4, 5, 6, pasaj shkon. Edhe pjesa e pjesëmarrjes. Ne kemi si asnjë herë më parë, do thoja, pjesëmarrje në qeverinë qytetërore. Ku ka parë në jashtë Shqipëria, themi, një numër kaq të konsiderueshëm, pothuajse gjysma e qeverisë, ministra. Unë e kam provuar me Tiranën, në bashkinë e Tiranës, ku pjesëmarrja e grave ka mbështyrën dhe femrat duke qenë mbi 50%, ka qenë një millennium goal, një nga qëllimet e një veçare përcaktuar nga UN-i, i arritur. Unë kam pas fatin të rrethohen nga vajza dhe nga gra, super profesioniste dhe kam lirë vetë, se çdo të thotë thjesht një institucion, një përqindje kaq të lartë grave dhe të femrave. Po e rrisim gradualisht dhe thash pra, si pura arritjes ekonomike që nuk mund të shkojë nga 0 ke 5, nga 0 ke 10, edhe to gradualisht po arritim një numër të konsiderueshëm edhe në pushtetin vendor, në këshillat bashkiake, në pjesëmarrjen në për stafet e bashkive. Por, thash, kjo është një betejë e vazhdueshme, për cilën ne jemi fort bindur që duhet ta vijojmë më tej dhe kemi dhënë prova që e kemi iniciuar dhe e kemi mbështetur. Dhe mjafton të shohësh së fundi edhe listat e pjesës që s'ka arë sot se s'ka mbi që atë thonë, dhe të listave tona ka qarqe kundështarin politik që nuk ka as edhe një grua të vetë. Ne kemi folur me vepra dhe jemi të angazhuar ta vijojmë më tej. Faleminderit. Referendumi. Njëti domosdoshëm demokraci. Shqipëria duhet të ketë një ligj, still, nuk ka pse, nuk ka vend pas zhvilluar që mos ketë, por duhet të përgatitur me kujdes në mënyrë që mos të ndodhë, si që ka ndodhë edhe me procese apo ligje të tjera qëllimire, që duke u draftuar keq, nuk i kanë shërbyer qëllimet, përveç se kanë turbulluar situatën. Faleminderit. Faleminderit zotë Shaksi, faleminderit edhe qendrës, ndërkaq që pyetja nga publiku, zotëria të lutem. Mikrofoni për ju. Përshëndetje. Rast parë duhet si qytetari i Gradencës, si gazetar profesionist i televizionit të Gradencës, që më nga qyrë për punë. Kemi prej 20 vjetër me televizionin tonë, i munduar të bëjmë diçka për të qytet, për gjeneratën, kryesisht. Dhe do të falenderoj përzemësisht ambasadën suedeze, bashkë me NGO-t, e donatorët e tyre që bëjnë këto takime, pamërsisht. Këtu do ishte shumë mirë, jo përfaj tuaj, që ishte edhe të tjerë kandidatë të rjeshin me ndime, që po së shfaj juaj. Unë juroj sukses, do t'i shansi, si do t'ju uroj asë e cilin data, sinqerisht. Pikse pari, do t'i sugjeroj asë t'i shansi, se është personalitet edhe në administratë me bashkisë vitër të tëra, në parlament, për mua, që nuk me afton të thua që kjo bashkë mund të nga sjellë projekte, se kjo është do të sjellë edhe nesër, dhe vitë të tjera,
Atëherë, ti si më shumë përdoj si administrator, ti diktosh një projekt, me lejo. Në këshirë bashkjakë, mos dojë kryetari bashkisë. E sugjerime, përkëse, mos mu ashtu, po... Po në daqë edhe më zi, po... Përshpunjeni. Shdo të them, ti parlament qësot, ose që partija. Se këshu është lista, vota tjera tje. Me dy tre pyti që do të bëjmë, doa që ti është më toksor, më ndojo, të gledë ty. Pas në isë, doa që më shajtë, da është thua një, rrëshë, se falem dhe të shumë. Këtu ke një auditor me të rinjë që janë të rinjë të e shëgjët internetit, janë fort me të informuar. Mos bëjmë sikur, propaganda vazhdojnë, diplomacia, politika, normal, se si. Ama, si thënë asaj popullin kruaja që ku i kruet, unë në pjallën të tek sëmaku. Gjithë shka pjallën e sëmaku. Edhe mendimi, edhe nervat në mërajën tek sëmaku. Dhe asë kujt nuk intereson të vishimit GDP-së, që edhe 15 GDP. Asë kujt nuk intereson sa përqim të rritetërojnë edhe pensioni. Fare, nuk janë tregus. Tregus është minimumi bazar jetikë. Pra pytja ime është kjo. Në programin tuaj elektorat qeverisë e sashme, kini një projekt për minimumin bazar jetik. E dyta, shkur t'i kanë gjarë atë. Propaganda bëjmë shumë për punësi. Po, shumë i që kini punësuare shumë njerës, nga që vejtën e në Tiranë, me zyrat e punësimit, ka punësi, pra. Po, pa punësi është aqe male, sa ajo zhidhet me privati. Roli qeverisë është të subvencionojë privatin që i punësoj njerës. Krasë punësime që do bëjnë e kini dhe këtë në projektin të e, pra të subvencionojë të zhidhet privatin për punësimin e gjerë. Kjo në konkurencë. Nëse më një nga këto, kam monopole, oligopole, dhe përëndje që më të gjuat, edhe në bja Allah. Tani, nuk e di që ke të gjuar për mua, nuk e di që opinioni ke krijuar me televizioni, por më the edhe do më shash, ndërko që një gjë të them, që mund të ketë kryti që mund të përgjigjem, mund të ketë kryti që i përqejmë, mund të ketë kryti që i përqejmë më shumë, mund të ketë kryti që si përqejmë, por në asë të mënyrë dhe do t'ishte krejtësisht e pa drejtë në pozicionin ku janë mund dhe ullet gjdo njëri që ka ma përsi për jetë pjesë e shërbimin publik dhe t'i shërbej qytetarëve, jo të shajë, po dhe të parajgjykojë pyetje më vogël. Çka do të thotë? Dua të të falenderoj, ty duket shumë, por unë realisht e ndjej, sepse kam falenderuar me 10 qytetarë përveçare që me pyetjet e tyre, e parë kanë bërë vend delegation punës time, e dyta po kanë vënë mendime, e treta kanë dhënë ide, dhe e katra kam bërë të kuptoj një gjë. Apo ta përforcoj më shumë atë që kam kuptuar shumë kohë parë. Vetëm duke mbajt kontakte vazhdueshme dhe duke dëgjuar edhe gjëra që nuk pëlqejnë, ti mund ta lësh përmirësosh veten edhe punën tënde. Kështu që e bëj këtë hyrje për ju, po edhe për cilin do që jo thjesht më duhet të bëj pyetjet, por që mendon edhe të kritikoj punën tënde. Sepse nuk jeni as e gjëllorë dhe as të pa kritikoshëm. Që në djevë i lirëshëm. 30.000 lekë minimumi kemi vendosur në programën e Partisë Socialiste. Kaq është përgjigja për pyetjen e parë. Së dyti, jemi konshient që papunësia vijon të jetë një problem në Shqipëri. Por ama, në qofë se 2011, 2013, dollën të papuon rrëth 192.000 veta, ajo që ne bëmë në 2013, duke forcuar shtetit, ishte që frenuam rritjen e papunësis. Me ato rritme që kishtë marrë, me atë të tatë pjetë që kishtë marrë, vëndi kishtë nevojë fillimisht për një stabilizim. Sigurisht, mund kishëm bërë më shumë, mund kishëm bërë më mirë, mund dhe të është. Por ama, frenuam
rritjen e papunësis dhe madje provua se brënda një kohë relativisht të shkurtër të rrisnim punësimin. Çlidhje ka populli nuk është nuk e di, nuk i intereson GDP-ja një në tjetër. Në fakt, e drejt, sepse janë fjalë dhe kur fletë me shifra, në fund të ditës e i thotë që më hyrë mua. Por për ne, si funksionarë publik, shumë rëndësishme që të kuptojmë mënyrën si funksionon shteti. Pra nëse ne do të luftojmë një plak, ne në duhet të diagnostifikojmë si që duhet. Ajo që ka munguar në Shqipëri gjatë gjithë këtyre viteve, mungesa e shtetit, ka qenë mungesa e formimit të atyre që kishin më përsi për drejtimin e shtetit, por ndërkohë institucionet forta. Sepse stomaku ka lidhje me institucionet dhe me shtetin. Mënyra si funksionon shteti, mënyra si ndërton institucionet, mënyra si rekrutohen punojësit dhe ndërton institucionet. Papunësia, plagët e shoqërisë janë pasoja pikërisht të mungesës së një vizioni dhe plani qartë për qeverisë vendit. Fatkeqësisht sot mjafton të shohësh debatet televizive në televizor. Mjafton. Çorotisin njerëzit. Shpeshherë na fajsojnë ne. Ndërkohë, çoroditja e opinionit publik nga të ashtuquajtur opinionist që lejon vetes flasin për çdo gjë dhe nuk flasin për disa nga plakët më të mëdha që kanë çuar në gjendje. Çpun ka arsimi të jetë politizuar. I djathë, i majtë. Taksat, doganat, tatimet, keni pajur të dhe një problem madhorë. Folja për peshkimin të dhe ju thashe problemi një mëjnë madhë, tani që flasim, që më thonë peshkar, peshkatarët, dhe janë ndërhyrët politike të një partijet. Ne po flasim për institucione. Si mund kemi ne industri zhvilluar, si mund nxisim ne punësimin, ndërkohë që kemi një administratë publike i shumë largë asaj që duhet ishte në funksion të kërkesave qytetarëve. Nëse dikush thotë që mund më interesoj mua se kush është drejtor, si e mërë drejtori. Ne po luftojmë për sistemë, dhe po themi po luftojmë për shtetë, pikërisht të dumbën. Policia, është i majtë apo është i djathtë? Shëndetësia, është i majt apo është i djath. Të gjithë të plak që ne povuajmë në arsim, po arsim, të urbizohet, është e jona, jo së është e jona, është e tyre. Kemi ngritë stekën, tani, dhe povendosim kriteret të qarta dhe pastra, sepse cili do funksionar publik, për para se të shërbej një partia për një tjetër, du të shërbej të resa në qytetarëve. Por në rrasë ne, kemi fletë gjumë, dhe gjithë ekspertëve dhe jo ekspertëve, si ka bërë përshtypje, fakti se si ndërtohen institucionet, fakti se si rekrutohen njerëzit, atëherë, pra kemi marrë përsipër vendosjen që kishim i plagë dhe flasim për çështje që janë pikërisht thelbi i problemit. Si mund korrigjosh një shoqëri, GDP-ja, rritja ekonomike, po, nuk e kuptoj, është e vërtetë. Ta pranoj atë 1%, 2%, 3% apo 5% apo 4%. Në çështjen e zonës së tretë të tjera. Por ama, duhet kuptoj, ekonomik është i lidhur. Ka disa indikatorë. Ju thatë të respekt dhe për kandidatët një tjetër. Do t'isha i lumtur, të kisha sot jo një, do t'isha 3, 4. Ato që është vendi vendi në alternativat. Mund mos bëjmë dakord, por ama, diskutojmë mbi alternativa. Unë, për dieni, nuk kam kur farë droje, jo ke bashkia, të shkojnë, dhe gort, po të rokas edhe ndere në djanit, në rrasë do t'jemi sigurët që do zgjith një problem për vërdecarë. Dhe nuk do hezitoj, kërkoj bashkëpunim dhe t'inicoj projekte për vërdecin, pa marësish për shumë projekte për bashkis, për vërdecin. Unë kam ardhë, para dy muajsh, me disa alternativa, me disa aspirata, me disa të shqirën që bërëjmë, në fakt, dhe janë konsoliduar të dy muaj nga kontaktet me njëmësit e shumë
dhe për vetëcarë të shumë, që edhe më kanë ndryquar me sugjerimet e komentet e tyre, pra janë i gatshëm që të vijojë përpjekjen me cilin do pushtet vendohen, pa pushtet, për të bërë ato gjëra që duhet bërë për pokredecin, sepse stomaku është i lidhur me mendjen. Nëse mendja nuk funksionon, nëse zemra nuk funksionon fort, atëherë edhe stomaku nuk ka ç'të bëjë. Është një vështirësi një person i cili rri dhe pret, ndërkohë që për ditë rrimë i kam thënë gjë, i jam dhënë historinë e jetës time. Zëshasi, lutem se ke dhe pyetje të tjera për të marrë. Të tregojmë racional. Faleminderit zotrin. Përgjigjet morët apo është dhe konkurenca për tregun? Konkurenca për tregun. Po pra, po shkurtimisht sepse janë shumë pyetje për të marrë. Lutem fokusoni, tregojmë dhe racional në përgjigje. Do përpiqem të jem shumë racional, është e mundur. Merrni të gjitha pyetjet. Në qoftë se sot do shkosh tek hipoteka Tiranës, që është shumë larg hipotekës që ne duam të ndërtojmë, edhe ju do të kuptoni që ose ndoshta do të duket sikur jeni në një bank private, sikur do të shohet në një bank private, i tillë shërbime. Ajo që po bëjmë, përgjithsisht me shërbimet, por edhe me institucionet, është duke qenë se privatët janë më eficient dhe më efikas. Ne sot po tentojmë të ndërtojmë institucione me të njëjtën filozofi dhe me të njëjtin mentalitet. Në privat nuk të merr në punë nëse je i majt apo i djat apo. Të merr nëse je i zoti ose nuk je i zoti. Dhe konkurenca me privatin fillon pikërisht aty ku fillon dhe mënyra se si rekrutohen punojësit. Pra, mund të jetë një supermarje publike konkurente me një private? Shfare, lartë bëndjes. Pse? Se i nuk me më punë. Se të ka thonë deputeti, apo të ka thonë X-i, apo të ka thonë Y-i, apo je punëtori për dhe partije. A i të me më punë, se thotë, më prodhon, ose nuk më prodhon. Tjetë një shansë. Këtë një gjithë për përpishën i përpishën. Dhe që të konkurosh privatit, duhet t'jesh kriterët e privatit. Duhet t'nisesh nga sotësia, duhet t'nisesh nga meritokracia, nuk duhet t'nisesh nga i biri kujtje. Edhe çfarë ka bërë ytat, apo jeton. Këto kanë qenë kriterë fatkesisht. Po më thoni një herë, një rast vetëm, ku t'jetë bërë lëvizje popullore, kundërshtia ndaj mënyrës se si rekrutohet administrata publike. Sot, t'jemi një procesin e reformës të administratë publike. Është lërgë, shumë, asaj që ne duham. Por ama, kemi filluar një proces si kur më parë. Drejtorët e arsimit, për para, sot jemi portal, mësues do të kalosh portalin, të do deputetis, të do deputetit. A funksionon mënyrë perfekte? Në është ajo, a funksionon në 90%. Kjo është mënyrë asë si ngrijen, funksionojnë institucionet dhe zgjidhin problem të qyrëtarë. Përshëndetje, unë quam Rea Bitri dhe në fakt kisha një pyetje për secilin prej kandidatëve, por duke qenë se njëri nuk ndodhet aktualisht këtu, atëherë më duhet t'ju drejtojmë një zotë shërbim. Mund të përgjigjesh apo? Ju keni zgjedhur një strategji produktive dhe efektive për të grumbulluar një sasi të konsiderueshme votash në datën 25 qershor. Ju përdorni fëmijët dhe me fëmijën kuptoj të gjithë të rinj deri në moshën 30 vjeçare, të cilët nuk mbartin asnjë vizion qytetar përveç atij politik. Fatkeqësisht këta fëmijë kanë dalë në pa këto kohë, edhe mjafton të hedhësh një sy nga forma trinore ku fëmijët gënjen me një aktivitet apo qoftë kjo edhe me një udhëtim falas. Unë do doja të pyesja, mos vëllë e gjithë politika juaj problemet një të riu të parësimuar, ashtu si që ka ndodhur këto 27 vitet e fundit, faleminderit. Në fakt, e disi më duke rea, më duke si kaset, kjo që the, edhe më duke si kërës ishe personal. Po unë thash, nuk ka në cilën se nuk përqen pyetje, apo nuk përqen pyetje, apo ta ka vendosur dikush tjetër ta thuash atë, sepse bërë një dhe thejnë një pavërtet madhe, shumë madhe, që nuk e tinga ke arritur konkluzion. Bravo. Me qenë se ju një moshtë internetet e dini gjithë shka, dhe unë jam shumë i patitur se sa ju, dhe doja pyesja, në qëpë se nuk e këtë gjuar nga mami ose nga babi ose nga një afërt, që është kjo strategji efikase që po bëjë unë duke përdojrë fëmijat
Në që se ke fjallin për djallin tim 7 vjeqar, që sona po gradecë 3 ditës dhe e lash të shion të lezon të librat, njëftë të disa po gradecar, kalon të një 3 ditë të mbrevullueshëm, larg meje dhe komplet larg fushatës, atëre nuk e di. Nëse ke fjallin për disa të rinj që në kanardhë, për nuk janë fëmi, nuk e di që në kupton ti me fëmi dhe me të rinj, po onë vazhdimisht ka përqyrë të rethojnë nga të rinj të talentuar, po nga decar që jetën Tiran apo jo, për nuk janë fëmi, beson mu, janë të rinj të pasionuar, të cilët janë bërë pjesë një rrugtimi dhe në të cilët debatojmë edhe mëngjes, kur pim kafën, debatojmë edhe në drekë, edhe në darkë, kur kanë kohë të lirë, më kanë dhënë disa ideje të jashtëzakonshme për disa qendra, madje do të ftoj edhe ty, Rea, bësh e pjesë e një debati me disa vajza dhe djemë të mrekullueshëm, por edhe çfarë, për të kuptuar se si pasioni i disa të rinjve mund të shndrohet në një projekt real për qytetin. Unë nuk e di konceptin tënd për fëmijë, po unë fëmijë i them një moshe nga persona që janë bërë pjesë e një rrugtimi tim. Nuk kam lejuar për shembull që në takimet e mia, ndryshe nga një kandidat tjetër që shkon brenda në shkollë edhe bën aktivitet partiak në një ditë e cila do të ishte simbol i përkujdesjes për fëmijët, pra nuk jam unë ai. Dhe ndoshta, duhet të them që unë kam rekomenduar Shaksi, ndoshta më ngatëron me një tjetër, ndoshta më ngatëron me një ekzemplar tjetër që ka shfaqur në këtë qytet këto kohë të fundit me disa fëmijë për hir të vërtetës. Por, do të ftoja, dhe këtu e kam shumë sigurisht, për postë një doze humori që është mëse normale në takime tjela, që të bësh pjesë e një rrugtimi i cili nuk do ndryshoj thjesht dhe vetëm historinë e Progradecit, po do ndryshoj edhe jetën tënde. Do t'jesh ndryshe në fund të këtij rrugtimi, cili do i ri me eksperiencën, me atë që do të shohë, me atë që do të dëgjoj, do t'jetë krejtësisht ndryshe në fund të këtij rrugtimi. Unë jam i lumtur që jam pjesë e një përpjekje të jashtëzakonshme dhe jam po aq i lumtur që gjatë ditëve unë rrethohem kryesisht pas ditëve se para ditëve studioj ato takor me të rinj pasionant që duan këtë qytet, duan ta ndryshojnë dhe po më mbështesin për ditë. Faleminderit. Këta kryesorë të programit Partisë Socialiste, po pa dyshim e vizionin tuaj për zhvillimin e qytetit Progradecit, pa dyshim një qytet me shumë potencial dhe që ka nevojë për orientim dhe për mbështetje nga qeveria, si lëdo që ka që u dalë nga zgjedhjet e 25 qeshorit. Do të falenderoja pa dyshim të gjithë tëftuarit sot, në ndjes në rrasë e ka pyetje të tjera, por tashmë ka përfunduar orari parashikuar për forumin publik. Për para se ka ndërën të dëshansi, në mund të kërkoja që të firmosni paktin e Progradecit, është një dokument në cilin ju personalisht me një përsipër që në rast të se do të zgjidhen i pasdatës 25 qershor, të gjitha shqetësimet që ngritën qytetarët në forumin e sotën publik, t'i bëni pjesë të programit tuaj për t'i bërë të mundur edhe realizimin e tyre. Edhe unë dhe duhet të falenderoja për mundësin që më dhe, dhe falenderoja edhe pranishmit për pjesëmarrjen, edhe për pyetjet, të gjitha të përqyeshme nga ana ime. Dhe duke uruar që dhe duke besuar fort që siç kontribuat me pyetjet dhe pjesëmarrjen, do jeni pjesë e një rrugtimi të cilin unë dhe ne mund të bëjmë të sukseshëm vetëm nëse ju do të përfshihemi. Dhe unë do t'ju inkurajoja vazhdimisht që të bëni pjesë të rutinës dhe ta ndiqni me komente, sugjerime, pse jo dhe vërtetje. Nuk jemi qenie të gjithë ditura, nuk jemi qenie të rënë nga qielli, nuk jemi magjibërës apo çuditërës, jemi disa njerëz që me pasion, me vullnet, me dëshirë, kërkojmë të transformojmë Shqipërinë, kërkojmë të ndryshojmë Progradecin, sepse besojmë fort tek potencialit. Faleminderit shumë. Atëherë lutem
pakti i progredecit. Dhe shpikërish këtë dokument me kërkojmë që ju ta shërmosni në ato. Një e mbani ju këtë kopje dhe një e mbani janë. Thank you.